Përshëndetje, shikues të nderuar, mirë se vë takojmë përsëri së bashku këtu në A Live, ku edhe sot kemi tema të ndryshme për të diskutuar së bashku në studio me të ftuarit tanë. Në pjesën e parë të këtij edicioni do flasim për lojrat shpërblyese nga kompanitë kosovare, ku që nga viti 2019 ka pasur një rritje të madhe të rasteve me lojra shpërblyese. E ky numër është rritur sidomos kur ATK ka ndalur edhe mbikëqyrjen e këtyre shpërblimeve. Gjithashtu do flasim edhe për njoftimin e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Greqisë, ku që nga sot për dy ditë radhazi janë mbyllur edhe kufit e Greqisë. Të kemi edhe lidhje të drejtë për drejta me gazetarët tanë të cilët ndodhen në teren për ta informuar se çfarë është duke zhvilluar edhe sot në vendin tonë. Mirë, po do nisim me një informacion të fundit, sepse 8 persona kanë humbur jetën si pasojë një aksidenti të rënd në Shqipëri, saktësisht në aksin rrugor Kërcyr Përmet. Një vetur, e cila po barte emigrant nga vendet e treta, ka dalur nga rruga dhe ka rënë në lumin Vjosa. 7 pasagjerët dyshohet se ishin emigrant të paligjshëm nga lindja e mesme, e ndërsa shoferi nga Shkodra. E si pas informacioneve të para, duke u thuar nga përmeti në Kërcyr, makina është pikasur nga një patrull policie dhe në këtë mënyrë shoferi është kthyer pas me shpejtësi, duke tentuar të shpëtoj policisë dhe ka lëvizur me rreth 200 km në orë. E kjo ka bërë edhe që drejtuesi i automjetit të humbas kontrollin e makinës duke dalë nga rruga dhe për pasoj ka përfunduar në anë të lumit Vjosa. Ekspertët ndodhen edhe në vendin e ngjarjes dhe po punojnë për hetimin e plotë të shkaqeve të kësaj ngjarjeje të rëndë. Vazhdojmë me informacionin tjetër ku institucionet e Kosovës kanë bërë kërkesë te pala serbe për gërmimin në 11 lokacione dhe rikthimin në 5 lokacione të varrezave masive që tani më janë të konfirmuara në territorin e Serbisë. Ndërkohë, nëpërmjet një shkrese i kanë kërkuar presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić që të kenë qasje të plotë në arkivat të brigadës 37 të ish ushtrisë jugosllave dhe brigadës 549, të cilat edhe kanë vepruar në regionin e Drenicës dhe Prizrenit, ku edhe janë kryer krime të përmasave gjenocidiale. E kushtim gara nga ky komision i ka thënë se deri tani janë të konfirmuara 5 varreza masive në territorin e Serbisë, ku janë gjetur dhe zhvarosur më shumë se 900 viktima shqiptare nga lufta e Kosovës. Ta ndjekim edhe këtë deklaratë të garës. 28, 29 dhe 30 mars takimin të repalç, pra mes Komisionit të Republikës Kosovës, pra Komisionit Qeveritar të Republikës Kosovës për personazh dukur, Komisionit të Malit Zi për personazh dukur dhe Komisionit të Servisë për personazh dukur, janë pak në 20 raste ose lokacionesh të adresuar në kuptimin e kërkesave për palin sërbet, qoftë lokacionin në teritorin e ty në përvarë dukur mime, qoftë raste apo lokacionin në teritorin e Republikës Kosovës, të raste e arkivave sigurisht është të rikthy në agenda ose kemë bërë përpjekit të vëmë tekst veçant. Edhe shkesës që kryesuesi Komisionit Qeveritar zoti Oti ka dërguar qysh muaj me parë, pra në muajin qershor për presidentin e Serbisë Vučić, në qasë, me kërkesën për qasë plot në arkivat të brigadës motorizuar, pra të ishursisë Jugoslave brigadës 37, për gjese për krimet e për masat gjenocidale të kryen në regionin, kryesisht në regionin Drenicës, krasë kërkesës për qasën brigadën 37, ka qenë edhe kërkesa për brigadën 549, për gjese për krimet në regionin e Prizrenit. Pastaj, si që këtë kësova, kemë kërku që të rikthejmi në lokacionet e varreza masive. Ne deri më tani kemi të konfirmuar vetëm 5 varreza masive në territorin e Serbisë, dhe nga këto 5 varreza masive në territorin e Serbisë, janë gjetur zhvarosur mbetje mortore të më shumë se 900 viktima shqiptare nga lufta e Kosovës, dhe mbetje mortore të zhvarosura në Riadesu në territorin e Kosovës, megjithatë shtrohet pyetja dhe ka qenë një nga rastet që ne kemi studiuar të mësohet edhe lista prej 11 lokacioneve që ende nuk janë të konfirmuar në territorin e Serbisë. Apo edhe një sër lokacione kryesisht në regionin e Rashës dhe Novi Pazarit, mbi bazën e cilave, për cilat mbi bazën e informatave që ne kemi dorë për palën serbe, sigurisht deri më tani do të duhet të kishin datat e fillimit të dërmimit të lokacione. Cit shqetësim betet, them, qasja më vazhdimësi politizuese Serbisë kundrejt këti
procesi. Ne kem diskutuar edhe mbi mundësinë e një agjende në kuptim të dinamizimit të këtij procesi. Dhe si që në DNI, tani më kanë filluar gërmimit vlerësuese edhe me procesin e zhvarrimit në disa lokacione në teritorin e Republikës Kosovës. Kryer gërmimet e nevojshme në një lokacion në fshatin Prekaz, që kështu me gjetjen në një pjesë kocore, pas e kemë vërduar një gërmim në një lokacion në komunë të Suarekës, që nuk donë gërmimit nuk kanë rezultu me gjetje, pa rezultati kushtimi e shtemë të ka qenë negativ. Pasta kemë një lokacion në komunë Podjeves që ne po trajtojmë si rast për konfirmim identiteti. Sigurisht që pasaj ka njësër lokacion në sfit të shqetësuzin besin një lokacion në teritorin e Serbisë, për kondër kërkesave të vazhdushme, për kondër të dhënave që ne kemi iniciuar në formë kërkesave edhe gjatë takimit që kemi pasur gjatë hyrje, muajve pa takimin para prake, nuk ka ndë ndonjë datë qoftë për të fillu gërmimin në lokacionet tani me të shënjuara në të cilat nuk është punuar asnjëherë, për kondër që jemi 25 ditë mbas luftës, apo edhe për të vazhduar gërmimin në lokacionet të cilat është punuar në vitit të parë pas luftës, megjithatë mbas dhënave që ne kemi, është më së nevojshmi të kthehemi për të realizuar gërmimet e nevojshme vlerësuese në këto lokacione. Dhe krahas tyre 5 varreza masive që janë hapur deri me tani territorin e Serbisë, pashmangshëm të një prej kërkesave ose kryetemave ose rast që është adresuar me shumë pritet nga ana jonë, ka qenë insistimi që të kemi qasje në listën për 16 lokacioneve të varreza masive, dhe kjo listë për 16 lokacioneve që është bërë publike qysh në vitin 2001, që është prezentuar, sepse ne nuk kemi arritur të sigurojmë si listë të varreza masive, po mesa kjo listë ekziston. Dhe kur them vitin 2001, po flasim për qeverinë Zoran Gjinxhiqit, që në atë kohë përmes Ministrisë Mbrendshme të qeverisë Gjinxhës është formuar një grup punus, pikërisht nga ky grup punus është nxjerrë kjo listë për 16 lokacione të varreza masive. Dhe ne deri më tani kemi të konfirmuar vetëm 5 varreza masive në territorin e Serbisë, dhe nga këto 5 varreza masive në territorin e Serbisë, ka lokacioni Batanis, Petrovo Sello, Bajna Basht, Rashk, përkatësisht Rudnicë të Rashës dhe Kishevas të Rashës, janë gjetur zhvarosur mbetjen mërtore të më shumë se 900 viktimave shqiptare nga lufta e Kosovës, dhe mbetjen mërtore të zhvarosur në riadesu në teritorin e Kosovës. Megjithatë, shtrohet pyetja dhe ka qenë një nga rastet që ne kemi studiuar të mësohet edhe lista prej 19 lokacionit që ende nuk janë të konfirmuar në teritorin e Serbisë. Apo edhe një sër lokacione kryesisht në regionin e Rashës dhe Novi Pazarit, mbi bazën e cilave, për cilat mbi bazën e informatave që ne kemi dorë për palën serbe, sigurisht që deri më tani do të duhet të kishin datat e fillimit të lërmimit të lokacione, apo anën tjetër, punëtorët e postës po protestojnë para të gjitha objekteve qëndrore në të gjithë territorin e Kosovës. E në njën nga këtu, ndodhët edhe kolegu i nga zëtar Armand Huti, cili dhe du të ndaj me neve më shumë detaje dhe informacionet të fundit. Ata nëse kemi lidhje të drejt për drejt Armandin, Armand, nëse po dëgjohemi. Po, përshëndetje për juve Flaka dhe gjithë shikuesit e ATV-s. Atëherë ne ndodhemi këtu në objektin qendror të Telekomit të Kosovës, por ku vetëm punëtorët kanë filluar që të lëshojnë zyrat e tyre e të dalin para objektit për të protestuar. Arsyeja e protestës është pra mos ekzekutimi i pagave që derivon nga një kontekst përmbarimor mes kompanisë Telekomi dhe Dardafonit. Për të informuar më shumë rreth kësaj çështje, me mua këtu është kryetari i sindikatës së punëtorëve të Telekomit të Kosovës, Lami Balaj. Zotri Balaj, faleminderit për kohën. Faleminderit nga ju. A është protesta mjeti i vetëm që ju keni më përdorur për mi kërku pagat tuaja? Po sigurisht që protesta është e para jo, e cila dhe parashihet me ligjin për organizim sindikal. Na sot po filloj me protest dhe ku do të përfundoj kjo nuk e dim, a do të përfundoj edhe me greva apo edhe me protestat të matë mdoja, të cilat ndoshta do të zhvendosen edhe nga objekti Telekomit, do të jenë para qeverie ose para gjykatës ose para prokurisë. Po kjo krejt në varet masodit, kjo e përcakton edhe këshilli për greva dhe protesta. Po sigurisht, protestat janë mjeti ma pacur që është dash më morë për bazë për me arritë qëllimet sindikatat, sepse ne jemi të lypë një të drejtë tonë të melore. Ju e dini që ne me vite kemi proklamu për domet që në shkaktu Telekomit, për keq menaxhimet, keq hajnit, kështu mi me thonë, që kanë ndodhur brenda Telekomit dhe pasojat më të mëdha i kanë mbartur punëtorët e Telekomit të Kosovës, duke i ulur paga, duke mos marrë paga me kohë, duke u bllokuar llogaritë dhe duke mbetë kështu që shemi mjetë nga data 29.2.2024,
Dhe ka kohë që një herë për gjithmonë duhet më zgjidhë kjo çështje, sepse këtu është obligim jo vetëm i qeverisë dhe i parlamentit që jemi pjesë e tyre, por është obligim edhe i prokurisë së shtetit dhe gjykatave që të morën vendime sa më shpejt. Kjo protestë e sotit është një paralajmërim, dhe unë besoj që nuk do të ndalemi nëse nuk do të arritim qëllimet tona. Me që të lekomi e ka vendimin e shkollës së parë të gjykatës komerciale për atë procedurë përmbarimore e ka qenë në shkollë të dytë, ne biseduam me zyrtar të Telekomit nga menaxhmenti normalisht, cilët na thanë që deri në prill nuk pritet me pas ndonjë lëvizje. Çka pas? Realisht, unë besoj që gjykata komerciale me dashme zgjedh dhe zgjedh sot këtë problem, sepse mundet me smi prit afatin e fundit ligjor që e ka për me kthy në vendim, dhe unë kisha bërë thirrje që sa më shpejt me morë vendim. Pse po them këto? Nëse morim për bazë që shkolla e dytë e apelit e ka prur dy herë vendimin në favor të Telekomit dhe për me shkatru Telekomin pas ka mujtë mrena dite me morë shkolla parë e komerciales një vendim, pra me ndoni mrena ditës, e ka pranu Londën, gjyqtari Londës, ka morë vendim në dëm të Telekomit dhe pa ditë ka ardhë shkresa, jo që shvinë zyrtaresht, po ka ardhë me njeri të pasashem nga gjykata për mja dërgu Telekomit. Pësa të herë nuk mundet shkolla dytë me morë një vendimi që la ka Londën e gatshme dhe mundet që më smenalon neve me dalë në rrugë dhe thjesht me nalë këto që është ndodhë brenda Telekomit. Me nalë ato dome që kanë shkaktu Telekomit e Kosovës. Duke qënë se nuk është tashmë në dorë të menaxhmentit, a ekziston një mirë kuptim mes juve dhe menaxhmentit saj për këtë kësaj? Po s'ki qa mës me pasë mirë kuptim, sepse llogaritë janë të blokume. Dëmonë, këto llogaritë i shblokon vetëm gjykata. Dëmonë, vetëm gjykata, sepse na dim që mës me padashmi bloku përmbaru, si ka mujtë mës mi përmbaru. Letë ma gjojnë dykun në ligjin për përmbarim, që thëtë dhëtë mu përmbaru një ndërmori me njëherë me automatizë mu shkatru, dhe nuk thëtë kërkun ligjin se përmbaru se i ka këtë dëtyr, dhe unë e besoj që me padosht nuk e kesh bloku, ka pas forma tjera, ne kemi afu mundësi tona, kemi thonë nale këstin që është e para pome me vendim të gjykatës, dhe në vendimin e shkollës e dytë, ata nuk kanë dasht, ashtu kanë dasht që ne të tërthurazi, jo po kanë dasht me në qitë në lejthitje që ne me pranu këtë bëjsh, me tërhek nga shkolla dytë vendimin, po na një gjotë e tjilë nuk e pranujmë, sepse për këto 14 milion dhëtë më shku edhe dikush nga ta zyrtarët të ishë kompani Zë Mobile, dhe ashtu për mbarus dhe avokat, po edhe zyrtarë brenda Telekomi, pra dëmë që shkaktu Telekomi, të cilin tashmë shkolla dytë e ka vërtetu që është bo një dëmë rrëth 14 milion, sepse ka kërku ekspertizë financiare. Pytja e fundi, sa është paga mesatare punëtorëve Telekomi? A prafesisht dikon 630 euro. Faleminderit shumë për kohën. Atëherë, Floka, pra Telekomi numërën gjithsej në total rrëth 1700 punëtorë, ndërka që ka komunikimet që patëm me zyrtarë nga menaxhmenti i Telekomit nga të reguan se pa logaritur kontributet, diku në muaj Telekomi paguan 1.3 milion euro për punëtorët e vetë. Këto ishën të gjitha informacionet. Faleminderit shumë Armand për këtë intervistë të realizuar gjithashtu edhe informacionet të cilat të ndave me një shikojë sëmderuar për i këthemi tek një tim tjetër, sepse shpesh kemi rastisur në lojra shpërblyese të kompanive të ndryshme kosovare, ku si shpërblim premtojnë banesa, vetura, telefona, për gjithashtu edhe para cash. Ky trend është rritur shumë dhe viteve të fundit, sidomos nga viti 2019, kur këto lojra shpërblyese nuk monitoruan nga ATK. Instituti GAP ka bërë një hulumtim rreth këtyre lojrave shpërblyese, e që rezultatet do t'i ndajnë me ne këtu në studio, hulumtueset Ernira Dushica dhe Albana Rukolli. Përshëndetje të nderuara, mirë se ardhët në Alive. Përshëndetje. Është kënaqësi t'ju kemi në studio. Gjithashtu që të dyja të jeni pra gra dhe për mua është edhe më shumë qef e kënaqësi që ju si hulumtueset jeni sot me mua këtu dhe të më tregoni ju veç mua, po edhe gjithë shikuesve të kuptojmë se këto lojrat shpërblyese e dim shumë shpesh edhe markete të ndryshme, po edhe bizneset lojeve të tjera bën shumë shpesh këto lojra shpërblyese, banesa, shtëpi, makina, para cash, e që sigurisht që për blerset edhe konsumatorët janë shumë tunduese. Na tregoni fillimisht ndoshta Ernira kisha fillu me juve, se pse zgjodhët këtë tim për ta hulumtuar radhë parë? Po, ne si Instituti GAP mirëmi me analizën e politikave fiskale, ekonomike, pra me analizën e politikave publike. Ndërshëta dikush mundet me thonë kjo është çështje private, mirë po tema e lojrave shpërblyese prej shumë në të ardhurat e shtetit,
edhe në shumë politika publike. Pra, ndikimi është përtej konsumatorve dhe bizneseve. Ne shpesh hasim në pytje si andohen, a thume të vërtet, këto banesa dhe vetura, e për atë arsyen e deshtëm me adhoni përgjigje kësoj pytjes, nuk di sa kemi arrit saktësisht, shkaku që bëshlëku ligjor, ka shumë hapsir ku ti mundesh me bua dhe pytje ekstra për te i kësoj pytjes, edhe përgjigjet nuk i din as kush, nuk i din as vetë bizneset, nuk i din as konsumatorët, nuk i din as nese instituti hulumtimeve, për as qeveria që duhet të kishte një organ monitorues për t'ju përgjigjur këtyne pytjeve. Në këtë rast, a ndajnë me të vërtej këto shpërblime, dhe cilat janë ndoshta ato bëshlëqet të cilat i keni hasur më së shumti në ligjen dhe legislaturën tonë përgjithsi? Po, ka më shumë se 4 vite që shteti Kosovës nuk i monitoron këto lojra, si që cek edhe të maherët. Deri në maj të 2019-ës, ka qenë ligji për lojrat e fatit, mirë po ky ligj u shfuqizua për arsye se me qëllim të mbrojtjes konsumatorve nga dukurit negative, si bastet, lotarit, po kazinot, lojrat e fatit në përgjithsi. Në këtë ligj të shfuqizuar ka qenë një dispozitë e cila i ka regulu pjesërisht këto lojra shpërblyese, pra për të qenë organizues i një loje të tillë, është fillimisht leja nga organi monitorues që ka qenë ATK-ja, Agjencia Tatimore e Kosovës. Shpërblimet nuk kanë mund me kalu një vlerë mbi 1.000 euro, edhe konsumatorët nuk kanë mund të qenë pjesë duke mosu taksuar për të marë pjesë në këto lojra. Mirë po pas shfuqizimet të këti ligje, nuk ka asnjë dispozit ligjore që i regulon organizimin e këtyre lojrave, apo monitorimin. Këtu krijohen, kemi disa probleme. Për shembull, nëse disa biznese i ndajnë shpërblimet në formë selektive, dhe jo bazuar në metoda që sigurojnë përgjithje të rastësishme, apo tipet e drejta e barabart gjithë klientve cilët janë pjesë e lojës shpërblyse, ato ashtu bizneset pra përfitojnë pa drejtësisht edhe nga ulja obligimeve tatimore ndaj shtetit. Tash si bëhet kjo? Këto lojra shpërblyse apo shpërblimet konsiderohen si shpenzimet të marketingot. Shpenzimet e marketingot, si pas ligjit për të ardhurat e korporatave, janë shpenzime tërsisht të zbretshme. Pra, në momentin që organizon një loj shpërblyse, asetet cilat i blen si shpërblime për loj shpërblyse, i fut në shpenzimet të marketingot. Shpenzimet e biznesit të rritën, dhe ullet bëshlëku me fitimin, andaj të paguan, si biznes, paguan më pak të atem. Në që i bia, shumë shpesh, pse, ose të themi më mirë, pse po ka kaq shumë lojra shpërblyse, edhe pas viti 2019, sepse kemi disa grafika këtu gjitha të dala nga hulumtimi juaj se institut, pse tani kanë zgjedhur të jetë më shumë? Okej, unë isha në Alpak, më qënë se njëra e qaroj pjesën ligjit që është e regullume, isha në Alpak të dhonat, sepse kjo është një pjesë që kemi hulumtu edhe kemi arrit me kuantifiku disa prej shpërblimeve kryesore që jënë organizu prej bizneseve në Kosovë. Dhonat jënë marë prej dhonave, dhe më thaj jënë dhona dysore, jënë dhona cilat kanë qënë qatëshme online, nga publikimet e organizatorve apo bizneseve cilat i kanë publiku qoftë në platformat e tyne ose në një form tjetër në përmarkete. Këto dhona përfshien prej vitit 2009 deri në vitin 2023. Jo do më së doshmërisht jënë krejt përfshime, mirë po jënë disa shpërbime kryesore të cilat, si që përmend më herët, veturat, banesat, si dhe vlerat e parave mbi 10.000 euro. Llogaritja e çmimeve është bazuar në llojin e shpërbimeve dhe në çmimin mesatar të tregut për atë shpërbim, qoftë banesë ose veturë. Çmimi i banesave është llogaritur në një mesatare prej 50.000 euro, duke qënë se nuk dihet masia që e banesës që është premtu me u jepë si shpërbim.
Ndërka që për veturat, jemi bazu në lojen e veturës si dhe në vitën që është jep kështë problem. Se pare, për mi marrë të dhona, na i kena kontaktu 12 biznesa. Mirë po asë një anë prej këtyre bizneseve nuk është që kanë ofru përgjigje për neve. Në këtë mënyrë kena vazhdu në formën e mbledhjes të dhonave online. Se nuk kanë ofru përgjigje, do më thoni bje që edhe ata po e din që nuk janë duke shku si pas regullave dhe ndorët atë thejmi bazuar edhe në ligjin para frakit cili është fuqizu. Në fakt, në këtë rast ato nuk është që obligohen detyrimisht me naje përgjigje. Ka qënë diçka që kam bjet në përgjigjësin e tyne me ofru ose jo përgjigje, kështu që nuk kemi arrit me mua ndonjë përgjigje prej tyne. Krejt që a kena mujtë me bashkë me uqas online dhe me pa qka kanë publiku. Në këtë rast kena arrit me identifiku prej vitit 2009 deri në vitin 2023 jënë premtu shpërblime kryesore në vlerë 2.7 milione euro. Krasuar me periudën kër organizime i lojrave shpërblyse është pa në monitorim të atykës, pas vitit 2019 kër shpërblime, kër biznesat e kanë vetë përgjithsin, du më thonë, jënë shumë fishu këto vlera, kanë arrit në 12 herë matë nojta dhe në faktur është organizu 16 herë ma shumë lojra shpërblyse prej bizneseve. E qartë, nëse bëjmë një krasim që ta kemi edhe një, sepse ju e keni bërë ullumtimin edhe e kuptoni saksisht edhe gjitha këto përqindje edhe të dalja si ullumtim, mirë po në ligjin e kaluar, pra e cili është shfuqizuar, tha që më shumë se 1.000 euro nuk kam pasur të drejt që të ndajnë shpërblime, apo jo? Po. Pse është shfuqizuar të arkileq? A ka ndo një arsye, apo? Po, pra kjo ka qenë në kuadrë të ligjit për lojrat e fatit. Kuvendi me një shumit zvota e ka miratu shfuqizimin e këti ligji për shkak të dukuris negative të basteve dhe kazinove që kanë qenë atë legjë. Si pasoj, pra kam betë edhe mos regullimi lojrave shpërblyse edhe askush nuk... I ka ro maskë saj pune. Po, fix, dhe me dhe nuk është se po mirën me tu, po a du duhe që ndoshta të bëj edhe të përpiluaj pra një ligjiri dhe të futeshin edhe lojrat e fatit edhe shpërblimet. Sa në gjasojnë këtu me njëra tjetërën për nga dëmi që mund t'i bëhet të bugjetit vendit? Po, realisht në kuadrë të rekomandimeve kemi jep këtë rekomandim që qoftë në kuadrë të kurnizës ligjore aktuale ose në qoftë edhe për mes ndonje regulore ose vendimi tjetër, me u regullu kjo pjesë dhe aty këme qenë monitoru se që shka qenë dhe ma herët, përshkak që në qoftë se përveç kësojna, faktë mbrojnë edhe konsumatorët se në një nënën bizneset e rritin fitime në tyna, mirë po nuk djetë realisht a i marin a jo që ato shpërblime. Në këtë pikë, në faktë jemi në alja kemi analizua dhe transparencen e këtyre bizneseve lidur me dhënjën e shpërblimeve. Në këtë rast kemi arrit me identifiku se pri këtyne dhënave, 54% e tyna janë publike, ndërë ka që pjesa tjetër jo. Dhe me thënë, ma atë pjesën tjetër nuk është se kemi mundësi asë të bëjmë ndonjë hullumtim, apo për me nxjerrë ndonjë të dhënë, sepse nuk që i kanë publike fare. Kjo krejt varet për bizneseve, nëse bizneset e kanë pas procesin e përgjithjes ashtë transparent, ato mundën mi publiku. Po besoj që vetë se kishin me qenë publike nëse kishte qenë transparent. Shumë qartë. E kime edhe këtu një grafik, sigurisht e marë nga ullumtimi juaj, pra po bëdhet një krahasim vlera shpërblimeve para dhe pas shfuqizimit ligjit për lojrat e fatit, të cënët edhe ju e potencut. Pra pas ka qenë 218.000 euro në vitin 2009-2018 dhe pas vitin 2019 ka arritur në 2 milion. Po. Sidomas në qofë se nalim të trendi 2009-2023, e brim që dalimi maj madhe është vitit 2018 dhe 2019. Vitit 2019 është vitit par ku janë realizu ma shumë të shpërblime, janë ofru ma shumë shpërblime, janë premtu të paktën. Ndërka që pas këti viti ka qenë pandemija dhe bizneset, supermarketet ose banatorët nuk është që janë koha shumë të rezikume, ose nuk kanë pas nevoj shumë për strategi të shqitjes, marketingut, sepse kanë qëndru mirë në tragë. Mirë po... E kemi të kjo grafikën tjetër, mu kjo që të regonë dërsa rritjen. Vetëm një sharem, nësë mundemi me kalu të grafikën më herët. Grafika para prake, ju luta.
mund shuma e shpërblimeve mundet me qenë shuma e madhe. Këto janë vetëm të bazume në informata të qaqme online, për dhe janë analizu vetëm çmimet apo shpërblimet mbi 10.000 euro. Pra banesa, vetura apo shumat parave mbi 10.000. Ndodh që ka pas shumë milion euro të ndome, në vlerë 100 euro, 1.000 euro, do dhe 2.000 euro, për ato nuk i kemi analizu, jemi bazu kryesisht e këto me vlerë më të madhe. Do me thënë, nëse bazojme këtë që ka edhe potencuve, Ernira, këto telefona që përishojmë në përjete sociale, që përndajnë, e mos në TikTok, që përndajnë si shpërblime gjatë rrugës, i bje që ato nuk kanë qenë pjesë e këti ju lëmtimi. Do me thënë, edhe ato janë lojra shpërblyese, të cëtë nuk po mund të kulumtuan edhe më shumë. Në kuadrë të kësaj analize që kemi përfshirë në banjesat, janë shumat e parave në vlerë 10.000 euro ose më shumë, edhe cila veturat. E qartë, tash një pytje nga një qytetar. Në rast se kemi një biznes i cili po shpërndohen telefonat të tila, po shpërblime tjera, cilat janë të themit të shumave më tulta, nuk janë banesa, shtëpije dhe vetura, në këtë rast, a del në fitim biznesi? Sepse ne të cilat nuk e jemi pjesë e ulumtimit ose nuk e mendojmë, atë pjesë mendojmë që ai biznes është duke bërë një humbje që të tregohet besnik ndaj konsumatorit. Por që ta kemi të qartë, apo del pra në fitim edhe biznesi? Realisht, po. Realisht, është një strategi e shitjes dhe marketingut, jo rastësisht edhe ma herët është kategorizu si e tjilë prej atykës, edhe pa dyshim se cila strategi e shitjes shonë, në fund analiza ka me doa që po, ka rritjet fitimet. Kemi pas rastin me pa një raport vjetor financiar të njënën prej kompanive dhe po ka qenë vlera shumë e luartë e fitimet, sidomos prej organizimit lojrave të shpërblyse. Mirë po ajo pjesë është e pa përfshime në raport, kështu që... Mirë po, është edhe kjo pjesa taksave. Dhe më thonë, në momentin që ti rritë shpenzimet si biznes, më pas në krasi me fitim, me qarkullimin vjetor, pagun ma pak, sa ma shumë shpenzime, pagun ma pak taksa. Kështu që duke i evitur taksat, po edhe duke i nxit konsumatorët që të bëjnë sa ma shumë blerje në biznesin të anë, se unë nëse sho një biznes që po jep lojsh për blysë dhe një biznes që nuk jep, unë ma përpara ndoshta kisha blesi konsumatorët taj që e kam gjasën mu bo pjesë e lojës shpërblyse. Është neuromarketing. E qartë. Në këtë rast, a do duhet të tatuaj, si ka funksionu edhe me ligjin e kalum i cili është fuqizua, do duhet të tatuaj edhe konsumatori i cili fiton një vetur për marim shambull, apo i takon e gjitha ajo përgjithsi pra detyrem vetëm biznesit i cili po e japë si lojë? Ma herët nuk ka qenë kjo regullume, po nuk është astasht, pasi nuk ka ndo një dispozitë se fituesit e lojrave shpërblyse duhet apo nuk duhet paguajnë, betët që duhet paguajnë. Ne e kemi pa dhe disa raste nga vendet e tjera, për shambull në vendet e Balkanit përëndimor në Shqipëri, tatohet pjesërisht fituesi i një loje shpërbluse, jo komplet të vëshën, për është një të vëshë, një regullë të vëshës që është vetëm për fituesit e lojrave të shpërbluse. E qartë, pra edhe Shqipëria pas ka të reguluar edhe në bastë ligjit, pra edhe lojrat shpërblyese, edhe vendet e tjera evropiane, apo jo? Shqipëria dhe Macedonia e Veriut, nga vendet e Balkanit i kanë tërsisht të reguluara. Serbia i ka pjesërisht, më stem veç një pjesë e vogël është e monitorume, mirë po mbetet e paregullume edhe në Serbi, njësoj si në Malin e Zi, në Malin e Zi është të më fështirë me gjithë informata për atë ta. Kurse në vendet e Balkanit përëndimor... është Macedonia e Veriut. Në vendet e bashkimit evropian, më falë. Isha në ajt pak të Macedonia e Veriut. Kjo, do më thonë, tarifen për organizimin e lojrave të fatit është 18% e vlerës të fondet shpërbjës. Do më thonë, është një taks prej 18% që qdo biznes që organizon një loj shpërbjës e fillimisht ka me... pagu një 18%, plus është 15% të atje mbi të ardhurat nga këto lojra. E qartë, po dhe vendet evropiane, po besoj bashkimit evropian të gjitha i kanë të reguluar edhe pasi gjitha, apo jo? Vendet e bashkimit evropian kryesisht operojnë me programet besnikris, pra nuk është që i kanë të regulu me lojra shpërblyse, se nuk është që i...
Organizohen shumë lojra shpërblyse në vendet e bashkimit evropian. Janë kryesisht pikët e lojalitetit, pikët e besnikris, për mes programe e besnikris. Edhe në Kosovë kemi programe e besnikris, mirë po këto janë më letë mu monitoru edhe më letë konsumatori e din sa mundet me fitu apo jo. Një detaj që e kishëm përmend është se Departamenti për mbrojtjen e konsumatorit në kuadër të MINT-it, Ministrisë Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, kërë kemi dërgu një kërkes për dhëna, me të regu se sa ankesa ka pas në këto vitet e fundin lidhje me lojra shpërblyse. Përgjigja atyre ka qenë se 12 ankesa kanë qenë për programet besnikris dhe vetëm një ka qenë për lojë shpërblyse, që nuk e ka marë. Po, edhe po besoj që nuk janë edhe aq shumë të informuar, ndoshta as konsumatorët me të drejtat e tyre. Kjo është ndoshta më e keqja. Po e shoh në pra Ballin, faqen tuaj të parë të hulumtimit, nëse kemi regjia edhe ta vendosim po dhe ndalja. Po shihet pra një lavatriqe me para brenda. E çka do të thotë kjo? Pse zgjodhët mu këtë figurë, ta përshkruani të detajin në faqet parë të hulumtimit, ai vjen që po bësh përlarje parash. Mbetet në interpretem. Apo e kuptan si shpëllarje të parave? Unë po e kuptan si shpëllarje parashë, në një, pra, thejmë lavatrice, po shpëllohen, në që ka për tjetër lavatrice? Në analizmu të transparenca, shumë që vetëm gjysma, ma shumë se gjysma, në fakt, 54% e ty në ju në bëhe transparente për publikun edhe vetë biznesët kanë gjithë me e transmitu live ndarjen e qmimeve, qoftë në një televizion publik ose në qoftë edhe në platformat e ty në online. Pjesa tjetër mbetet pa u ditë nëse është thonë ose jo si qmim. Do me thonë kjo është një pyetje edhe për një. Sigurisht, është një ter informativ nëse mund të themi kështu, sepse nuk pas keni as ju të dhëna dhe nuk qenë kam publike fare as për publikun, as për as kënd. Rikoll, unë me këtë për e përfundoj, ka ishë këshim edhe minuta, po besoj që nuk ju kam bitur diçka borgja. Kemi diçka dhe të rëndësishme për të përmendur për fund? Unë e jo, personalisht, është... Faleminderit për tesën. Është kënaqësi, posaçërisht kur edhe informohet edhe publiku me dhëna të tilla edhe me të drejtat, po edhe detyrimet që duhet kemi ndaj vendi. Faleminderit edhe një herë shumë për kohën. Shumë faleminderit. Shikues të nderuar, po shkëputemi për çfarë çaste me një blog shkurtër marketingu dhe do kthehemi përsëri në studio me pjesën e dytë të këtij edicioni.
Por i kthejmë përsëri në studion pjesën e dytë të këtij edicioni, duke vazhduar me një temë krejtësisht ndryshe, sepse Republika e Kosovës nuk është se ka një databazë të qasme me të dhënat për persona që janë me autizëm. Kështu u tha në konferencë me rastin e shënimit të ditës botërore të autizmit me moton, më jep mbështetjen të gëzoj të drejtat e mia. E në konferencën e organizuar nga zyra e kryeministrit në bashkëpunim me Shoqatën Autizmi, me Asociacionin Nacional i Autizmit në Kosovë, por gjithashtu dhe me Shoqatën Autizmi Flet, është diskutuar mbi gjendjen e përgjithshme të personave me autizëm në Kosovë, si dhe janë adresuar nevojat e tyre. Ta ndjekim edhe këtë pjesë ndarë. Natyrisht sot jemi bë bashkë për të shënu, dhe të thotë ditën ndërkombëtare të autizmit 2 prilli, po t'i dhe nko edhe për të bashkëbisedu lidhur me sfidat apo progresin që kemi pas gjatë vitit që lanë. Të i di që kjo është një nga prioritetet tona si institucione, si qeveri. Dhe në këtë doja të theksoj jo vetëm rëndësinë e këtij takimi, por rëndësinë e bashkëpunimit që kemi me organizatat dhe kemi vendosur si prioritet këtë dhe kemi arritur që të kemi do të thotë një progres të përbashkët në këtë drejtim. Ne si qeveri jemi fokusuar dhe po punojmë në zbatim të legjislacionit për të drejtat e personave me autizëm të kufizuar. E përmenda në fillim, ne si qeveri kemi dhënë prioritet çështjes së trajtimit të barabartë, po dhe ajo që i dedikohet mënyrë specifike personave me autizëm të kufizuar. Për këtë, ne tani veç jemi duke zhvillu strategjinë nacionale për personat me autizëm të kufizuar. Thuaj se tani jemi në finalizim të këtij dokumenti të kësaj politike nacionale. Dhe fat bashkëpunimit me gjithë aktërt institucional në nivel qendror dhe lokal dhe organizata të tjera qeveritare, ne kemi arritur që tani këtë dokument ta vendosim në kohën më të dur dhe më të mirë për qytetarët dhe fëmijët tanë me aftësi të kufizuar. Kur themi sepse këtë e citoj sepse kjo politik mobilizon, si themi, dhe i obligon institucionet përkatëse për me marrë veprime adekuate në të mirë të qytetarëve tanë me aftësi të kufizuar. Kjo është një nga prioritetet tona, natyrisht ajo çfarë po përpiqemi dhe duhet bëjmë që ky dokument të jetë i buxhetuar sipas aktiviteteve që i kemi përcaktuar, sepse dimë që pa buxhet mirëfillt dhe nuk do kemi progres në zbatimin e tyre. Unë natyrisht nuk do të ndalim shumë në këtë pjesën e hyrje, sepse di që kemi sot për dëgjuar nga gjithë ne, sidomos nga panelistët e nderuar që kemi këtu. Dua të them që edhe në aspektin sektorial të ministrive janë marrë veprime të ndryshëm, edhe të përkrahjes që i për organizatave tona vendore, qoftë në aspektin e edukimit, shëndetësisë apo të fushave tjera, e di që për disa nga organizatat tona që ne shumë vlerësojmë, sepse janë organizatat kyçe që ofrojnë shërbime për fëmijët tanë, dhe për këtë ministrit tona përkatëse, si ajo e financave, punës, transfereve dhe Ministria Drejtësisë, të tot kanë përkra, mund të temi njërë solide, apo në ato thirje që në para pa dhe format tjera organizatat tona që po ofrojnë shërbime terapeutike për fëmijë, po dhe jo vetëm dhe shumë specifika tjera. Ne natyrisht vlerësojmë shumë punën dhe kontributin e këtyre organizatave dhe kemi vendosë si prioritet me forcu të të bashkëpunimin, dialogën, komunikimin me këto organizata që ofrojnë shërbime baza ditore dhe të për fëmijët tanë me autizëm. Shërbimet në qendrën tonë të re në Prishtinë kemi dhe ofrojmë prapërsisht për 82 fëmijë, të cilët marrin shërbime ditore. Shërbimet i ofrojmë nga moshat e vogla deri në moshën 18 vjeçare, APA terapi, klasa logopedisë, klasa ergoterapisë. Kemi krijuar ndër vite dhe shumë funksionale dhe trupën multidisiplinare që përbëhet nga psikolog klinik, psikolog shkollor, punëtor social, logoped dhe ergoterapist. Ndër vite dhe vazhdojmë të kemë dhe punojmë për trajnimet me prind. Shumë e nevojshme, shumë e domosdoshme është trajnimi me prind.
është problem dhe vazhdon të jetë problem edhe më tutje në mungesa një database me dhëna për numrin e persona me autizm në nivel kombëtar. Ende nuk ka Kosova një database të caktuar ku shihet numri gjithë fëmijëve edhe i persona me autizm. Thash mungesa infrastrukturës ligjore po punoj me ministrinë dhe kemi punuar në vazhdimësi me ministrinë e punës, thash ministria financave për miratimin e ligjit gjithë përfshirës për personat me aftësi të kufizuara. Prandaj shfrytëzoj rastin ku jemi bashkë me shoqata tjera, me përfaqësues nga qeveria dhe ministrit, nga shoqëria civile, nga terapeutë, nga profesionistë të fushës, nga prindër, që bashkarisht të jemi një zë që të kërkojmë që ligji gjatë përfshirës për persona me aftësi të kufizuar të shtyhet përpara. Kemi afër këto drejtorin e zyrës për qeverisje të mirë, zyra kryeministrit të Kosovës, ne apelojmë sepse nuk është ky ligj vetëm për autizmin, por për gjithë aftësitë të kufizuara. Dhe është ligj jetik, sepse shumë prej fëmijëve tonë mesin ose janë larg ofrimit ose marrjes të shërbimeve jetike për ta. Mungesa asistentëve në përshkolla. Ju e dini se qeveria ka punuar viteve të fundit, çdo vit nga 100 asistentë punësohen për fëmijë me aftësi të kufizuara. Kto duket një hap i mirë që po bëhet vit për vit nga 100-400, por është një pikë uji në një oqean kur dihet sa shumë nevojë kanë fëmia për me pas asistentë për shkolla. Edhe kjo mos mungesa e saj, masnej po krijon vonesa në zhvillimin edhe në rikuperimin e tyre. Mungesa logopedëve në shkolla. Trajnimet për edukator në qirdhë dhe kopshte. 6 vitet e para të jetës e dim gjithë që janë vitet kur truri prodhon me miliarda neurone të reja dhe lidhje të reja mes neuroneve individuale. Kjo e tregon një mundësi për një potencial maksimal zhvillimi dhe të gjitha hulumtimet që janë realizuar në 20-30 vitet e fundit kanë gjerë në pa se ndërhyrjet në fëmirit e hershme në rrath parë kanë ndryshuar rrugën e zhvillimit për fëmijet, kanë përmirësuar rezultatet për fëmijet, për familjet dhe komunitetet, dhe kanë ndikuar pozitivisht në të gjitha sferat e zhvillimit, duke mundësuar dhe duke vënë themelet për një zhvillim holistik të fëmijës. Mbështetja e duhur gjatë këtyre viteve të para kritike, e nxit zhvillimin, e përmirëson përfshirjen dhe pjesëmarrjen e tyre dhe e garanton një cilësi të jetës çfarë të gjithë pusinojmë të arrijmë. Ajo që ka studimi ka gjetë dhe mund ta gjeni të publikuar, nuk është shumë e mirë. Nga mungesa e kuptueshmërisë mbi ato se çka është ndërhyrja në fëmijët e hershme, deri te mungesa e statistikave, mungesa e profileve profesionale që punojnë me fëmijët, e deri te mungesa e shërbimeve, mungesa e standardeve cilësisë, koordinimit dhe monitorimit të këtyre shërbimeve. Kemi arritur të identifikojmë gjithsejt 16 shërbime në Kosovë të cilat plotësojnë kushtet. Mirë po ne e dim se ka shumë shërbime në Kosovë, shumë gatua dhe private, ose organizata me bazë në komunitet, të cilat ofrojnë shërbime në modelet të ndryshme. Cili është dalimi? Ndërhyrjet në fëmijët e hershme janë një model social, nuk janë një model mjekësor. Shërbimet të cilat ofrojnë në Kosovë, shumica janë modele mjekësore që bazohen në një diagnozë dhe bazohen në një vlerësim të specializuar. Ndërhyrjet me fëmijët e hershme kërkojnë një model social, kërkojnë një model që është i bazuar në zhvillim, që është i bazuar në arritjen e potencialit maksimal të fëmijës dhe kërkojnë vlerësime gjithëpërfshirëse. Në anën tjetër, tre fshatra të Klinës rrezikojnë të mbesin të bllokuara pasi një pjesë e rrugës kryesore që përshkon nëpër ta është shëmbur tash disa muaj. E banorët thonë se pavarësisht kërkesave, komuna nuk ka ndërmarrë asnjë hap për zgjidhjen e këtij problemi. Ta ndjekim edhe këtë material. Shenja që rruga është e dëmtuar nuk ka, edhe pse mbetet e hapur. Banorët e tre fshatrave të Klinës e kanë të vështirë të kalojnë me vetura këndej, për shkak të shembjes së dhëjut. Kjo është gjendja rrugës në fshatin Shtupel të komunës së Klinës, e cila lidh fshatrat Jashaniz dhe Kërnic. Ani pse banorët thonë se tash e disa muaj kanë kërkuar nga komuna që kjo rrugë të rregullohet, një gjë e tillë nuk ka ndodhur ende. Rruga është dëmtuar për shkak të rreshjeve atmosferike. Nga komuna e Klinës nuk thyen përgjigje të hënën për ATV-n nëse kanë ndonjë plan për këtë problem.
Derisa të fillojnë punimet, banorët thonë se lëvizja në për këtë rrugë do të mbejtet e kufizuar. Ku prishtu, ujtë pejnë onë të shimë kara edhe ka prishtu. Nuk e moj menë dhe unë e kom 72 vjetë që kërë rrugë që shtu me kone mu prishtu nuk ka po vakikur. Por që kërë bëndë se me që kume ta pëta shpidin këtë rrugë e po kalojnë njëtë shpidin rrugën se me orë në jo i ashtë i huj nuk e din rrugën vjenë bëndë kërsh për mëjtë të. Me që të rini është jo i mirë, si pas banorve, rëziku rritët kur të i rimbullon fshatin. Rëziku bëllë, pe onës nëllë këtë vjenë të mund mëra për një fërë më mytë natën. Se në edhim të, ofërim të, në edhim të këtë rogu, se kjo shemët, që për bëshi për shemët. Kjo në katastrofë të, po smerët kërë me tonë janë, kanë si do zhalë, më kanë njënë kanë. Nëse rruga nuk rregullohet, banorët e fshatit Jashaniz dhe Kërnic për të shkuar në shtëpitë e tyre, do të duhet të përdornin rrugë alternative nëpër komunën e Skënderajt. Në anën tjetër, Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës së Kosovës ka njoftuar qytetarët se që nga sot, kufijtë e Greqisë do të jenë të mbyllura për 48 orë për shkak të një grive. Kjo ministri njofton shtetasit e saj pra se kalimi kufirit do të lejohet vetëm për këmbësorët, pa bagazhe dhe për personat të cilët kanë probleme serioze shëndetësore. Pra, që nga sot, nga ora 6 e mëngjesit e deri më datën 4 prill, kufiri i shtetit dhe Greqisë do të jetë i mbyllur për gjithë ata të cilët dëshirojnë të shkojnë atje për turizëm apo për ndonjë punë tjetër, vetëm për çse kanë probleme shëndetësore, kështu edhe arsyetohet, kështu ka njoftuar pra përmes një postimi në rrjetin social edhe ministria për punë jashtme dhe diasporës. Por ne tani për të kuptuar më shumë edhe më shumë detaje se aftitet vetëm për rrugët aerore dhe jo vetëm në lidhje të drejtë për drejtë kemi gazetarin nga Greqia, Edmond Guri. Atëherë përshëndetje Edmond, mirë se erdhe në Live. Përshëndetje nga Athina, faleminderit për shtesën. Faleminderit shumë për kohën Edmond. Nëse unë tregova pak a shumë se çka ka njoftuar Ministria e Punëve të Jashtme për neve, gjithë qytetarët e Kosovës, mirë po na trego ti tani se për çfarë po organizohet kjo grevë? Kjo grevë është në kontekstin e reagimeve të shumë institucionave, qofshin këto private, shtetërore apo forcave politike, në Greqi ka pasur një traditë shumë të hershme lidhur me protestën për përfitimin e drejtave të tyre, për përmirësimin e kushteve të punës, rritjes së rrogës dhe të drejtave të tyre. Në këtë kontekst, drejtoria e përgjithshme e të organeve të Greqisë ka njoftuar një grevë 48 orashe, e cila prek kryesisht pikat doganore dhe ato aeroportale për të gjithë shtetet që hynë në dalin e Greqisë. Zakonisht, kjo grevë në fakt prek më shumë automjetet se sa këmbësorët. Pra është e lirë për këmbësorët hynë në dalin, por jo për automjetet. Në këtë rast, Edmond, e potencove shkurtimisht, por nuk e di nëse të kam dëgjuar sakt. Pra, nuk është se bëhet fjalë vetëm për rrugët pra toksore, kufi toksor, por edhe për ato ajrore, apo jo? Edhe për ato ajrore, por ajrore për shkak se jemi në fillim të sezonit turistik, kanë qenë më tolerante autoritetet aeroportale, kështu që ata që kanë qenë më të vendosur dhe kanë filluar grevën e tyre janë vetëm pikat doganore, ato toksore të hyrjedaleve me shtetin, kryesisht me Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut, Bullgarinë dhe me Turqinë. E qartë, po në anën tjetër apritet që kjo grevë në qoftë të se, a kam paralajmëruar se në qoftë se nuk përbushën kushtet, edhe kërkesat të cilat po i kërkojnë këta punëtorë që do të ketë për sëri greva, e si që potencove që mund të filloj pra edhe sezona mund të ketë edhe flukse dhe më të madhë të turistëve. Si që të dhe ju është thënë nga grupi organizator i protestës, që nëse qeveria nuk dinjon në plotësimin kryesor të tyre ose nuk hyn në dialog, do të ketë një grevë të dytë e cila do të jetë më gjithëpërfshirëse dhe do të jetë një moment më të vështirë që do të sjellë Greqinë para një sfide të madhe, kryesisht me turistët e huaj që tani ata shkojnë dhe vizitojnë në vendin. E qartë, për anën tjetër turistët të cilët kanë hyrë në shtetin e Greqisë për para se të fillon të pra kjo greve që është dita e sotme, a lejon ata të dalin nga shteti i Greqisë të kthehen për marr shembull në Kosovë? Të gjithë se shtetës të vendet treta, apo bashkimin Europian, çdo qytetari cili ka hyrë me automjet në Greqi dhe do të dali nga Greqia me pikë doganore, pra me udhëtim, me automjet, e ka të vështirë për 40 orë
Desa të mbaroj greva, këtë të kaloj kufirin. Kufirin të kalohet me automat vetëm në raste kur bëhet fjalë për persona që janë në gjendje të rëndë shëndetësore, apo për raste emergjente të cilat dogana do të hapet për ata. E qartë, pra kush pas ka hyrë në Greqi, pas ka mbetur atje edhe për 48 orë. Në anën tjetër, përderisa e jemi duke i përmendur edhe kosovarët, e kemi parë me të vërtetë një fluks të madh të gjithë turistëve nga Kosova që kanë hyrë në shtetin e Greqisë për vizitë, gjithë kjo pas liberalizimit të vizave. Po ju atje në Greqi, a e keni vritur edhe prezencën më të madhe të gjithë turistëve kosovarë? Ka një risi ose ka një të vërtet që duhet thënë, shqiptarët e adhurojnë Greqinë. Ska në që një janë shqiptarë nga Shqipëria, nga Kosova, po nga treba tjera të Shqipërisë. Kryesisht, vite fundisht konstatuar dhe zhvërre që shumë pashtetarë të anë kosovarë, qëtë kosovarë, që jetojnë në Evropë, e preferojnë Greqinë për pushime. Nga momenti liberalizimit të vizave, mundësia për të vizituar Greqinë është dhe më e madhe dhe më mirë, normalisht një vend që përafrohet në mentalitet, ka një klimë të shkëlqyer, ka ushqim, ka tradita, ka trakone, të cilat i përshtaten sistemi klimës dhe kulturës ballkanike. Edhe shtetet kosovare e kanë preferuar dhe ka një numër në rritje gjithmonë për të vizituar shtetin grek. E në këtë rast, përderisa edhe ne si kosovarë jemi duke treguar interes për ta vizituar shtetin grek, që sigurisht edhe turizmi ka ato ardhurat e veta për nga ana financiare, në këtë rast, si qëndron Greqia ka shri Kosovës, a i përket edhe marrëdhënieve politike, ndërkombëtare? Greqia ndahet në dy state. Stati i parë është ajo e popullit, kulturës, entitetit që është një vend i shkëlqyer, mrekullueshëm, një vend që nuk besohet ketë analog në botë, dhe pastaj stati i dytë është ana politike, e cila si në çdo vend tjetër të Evropës, le shumë për dëshiruar, ka shumë për interpretuar, ka shumë pikë pyetje, ka shumë gjëra hapësirë. Pra, janë dy gjë që nuk përputhen. Në Greqi kryesisht të kosovarë dhe më sot unë nuk ditë të kënë kryuar probleme autoritetet greke, të pafin në dinin time, si që kanë dodhër në të kaluar me Makedoni, me shtetësit nga Makedonia e Veriut që kanë pasur shumë probleme serioze. Pra, shtetet nga Kosova kanë qenë të mirë pritur, janë të mirë se ardhë dhe deri më sot unë nuk kam dijenit të kemi informacion të pat një problem. Kështu që nuk besoj që do ketë në të ardhmen akoma më tepër kur kemi raporte gjithmonë në përmirësi midis Greqisë dhe Kosovës. E qartë. Atëherë Edmond, të falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë me neve këtu në A Live dhe gjitha informacionet e sakta të cilat i ndave me ne ishte me të vërtetë kënaqësi. Kënaqësi, përshëndetje nga Athina. Faleminderit shumë dhe neve juve ju përshëndesim. E shikojë së nderuar, ne ardhëm edhe në sekondat e fundit, pra për këtë edicion, sigurisht që nesër do shihemi përsëri në po të njëjtën kohë. Deri atëherë ju vazhdoni të qëndroni me ATV, për çdo informacion të fundit ju mund ta vizitoni në portalin ton atvlive.tv. E nga unë Flaka Vitaku, paqet një ditë të mirë e paqet shëndet.